Shikues në uruar, ju përshëndes, unë jemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë dhe në Serbi. Deputeti shqiptar në kuvendin e Serbisë Shaib Kamberi u ka dërguar thirrje disa ambasadave në Beograd duke kërkuar ndërhyrje urgjente për ndaluar si sta i valën re të gjuhës së urrejtjes antishqiptar. Branislav Guta, këshilltar në kuvendin e Vojvodinës, tha për median serbe Danas se mashtrimi i publikut nga anë e Aleksandar Vučićit vazhdon. Regjimi Vučić po përpiqet të fshehë faktin se cari është lakuri. Retorika nacional shoviniste është rrezikshme. Megjithatë, preambula për zgjidhjen e çdo problemi në Serbi është largimi i Vučićit nga pushteti, deklaroi Guta. Ndërsa Fatmir Shoholli, drejtori i Institutit për afirmimin e marrëdhënieve ndërëtnike, u shpreh se populli shqiptar në Luginën e Preshevës është në pozitë shumë të vështirë. Në këtë kuptim, Shaib Kamberi u drejtua me të drejtë faktorëve ndërkombëtar, sepse nuk ka zgjidhje tjetër për të hapur syt autoriteteve në Serbi për diskriminimin që ata po ju bëjnë shqiptarve. Një gjë është e sigurt se në bisedën e Vučićit, shefi i CIA-s nuk ishte për të pirë kafe me të, po për t'i treguar ndër të tjera dhe pozitën e shqiptarve në Luginën e Preshevës, të cilët janë qytetarë të Republikës së Serbisë, por trajtohen si njerëz të dorës së dytë apo të tretë. Shpresoj që qeveria në Serbi do t'i shoh gabimet që po bën vazhdimisht në Preshevë dhe nuk do lejoj që Lugina të bëhet edhe një herë fuçi baroti, theksoi Shoholli. Nga ana tjetër, kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Vojvodinës, Bojan Kostresh, deklaroi se është i qartë se zbatimi i planit Schulz-Macron po i vjen fundi dhe kështu zgjidhje e problemit të Kosovës është në horizont. Por nga ana tjetër, kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Vojvodinës, Bojan Kostresh, deklaroi se është i qartë se zbatimi i planit Schulz-Macron po i vjen fundi dhe kështu zgjidhje e problemit të Kosovës është në horizont.